15 rrug në Ishëm, 11 në Manz, 13 në Suk, 12 në Katunin e Ri dhe 19 në zonën Rashbullit. Kemi vazhduar me transformimin e zonave informale të qytetit Durrësit, afro 51 ndërhyrje në këto 4 vite, në plazh, në shkozet, në spital, në zonën e Durrësit të Ri, dhe kemi vazhduar me projekte të tjera në qendër qytetit. Ky mandat ka qenë mandat i arsimit. Sot jam krenar që çdo kopësh dhe çdo çerdhe në qytetin e Durrësit është totalisht o i ri, o i ristrukturuar. 9 shkolla 9 vjeçare kanë plotësuar një rekonstruksion total dhe kemi ndërtuar 5 shkolla të reja për qytetarët e Durrësit dhe gjithë banorët e Durrësit nga Ishmi deri në Durrës. Ky mandat ka qenë mandat i nën tokës. Janë shumë punime të cilat qytetarët ndoshta nuk i kanë parë, por që kanë shërbyer shumë për të përmirësuar jetën e tyre. Unë mund të them me bindje të plot që furnizimi me ujë dhe kanalizimet e qytetit Durrësit sot janë përmirësuar në një mënyrë të jashtëzakonshme. Vetëm kanali i kullimit të ujërave të qytetit, një aset të ndërtuar nga italianët 80 vite më parë, është pastruar dhe ka bërë të mundur që mos kemi përmbytje në zonën e qendrës së Durrësit, sepse kishte 80 vjet që nuk ndërhynte kush. E pra, kemi përmirësuar edhe gjithë zonën detare të Durrësit, kur unë mund të them sot që zona e Shkëmbit Kavajës, zona nga Curila, ku më përpara të gjithë ujrat e zeza derdhish në det, sot nuk kemi asnjë pikë nga këto zona të derdhin ujrat e kanalet e zeza në det. Por fal investimit të kryer nga Banka Botërore, Qeveria Shqiptare është bërë e mundur që kolektorët kryesor të funksionojnë jo vetëm për këto zona, por edhe për lagje numër 1, 2, 3 dhe 4, për të përmirësuar dhe atje standardet e jetesës në këto zona. Unë u bëj me dije që po në këtë mandat, në muajin qershor, do të përfundoj furnizimi me ujë të pishëm i gjithë qytetit të Durrësit, i cili do të trefishoj prurjen e ujit në çdo familje të qytetit tonë. Por nuk mund lë ta pa përmendur edhe zonat të cilat ne kemi parë një potencial të madh turistik. Fal reformës territoriale, e cila nuk ka qenë një reform për të ndruar disa komunar, por ka qenë një reform për t'i dhënë një zhvillim qytetit Durrësit, ne kemi zhvilluar zona të reja turistike, të cilat i shërbejnë rritjes ekonomike lokale të këtij qyteti. Për herë të parë, shteti shqiptar është më përpara se iniciativa private. Dhe këtu duhet t'jap shembullin e zonës së Gjirit Lazit, ku me investimet e qeverisë shqiptare ka përfunduar kolektori që mbledh gjithë ujrat e zeza të asaj zone. Ka përfunduar impianti i pastrimit të ujrave të zeza të kësaj zone. Ka përfunduar ujësjellësi i gjithë kësaj zone. Sot sapo erdhëm dhe nga inaugurimi i nën stacionit të gjithë asaj zone. Pra në qoftë se duhet të bëjmë një biznes, qoftë se duhet të hapim një investim të ri turistik në atë zonë, shteti e ka kryer detyrën e saj duke i ofruar investitorëve të gjitha kushtet lehtësuese për infrastrukturën. Padyshim që kemi bërë shumë në këtë mandat, i kemi bërë këto me taksa tuaja, me paratë tuaja, të cilët i kemi përdorur në mënyrën më të mirë të mundshme dhe duhet ju bëjmë dije gjithë qytetarëve që bashkia e Durrësit ka tarifat ndoshta më të ulta në gjithë bashkitë e Republikës. 3000 lekë në vit pagon një familje për tarifën e ndriçimit, pastrimit dhe gjelbrimit. 6500 lekë të vjetra pagon një familje në zonat rurale të Durrësit për tarifën e ndriçimit, gjelbrimit dhe pastrimit. Pa dyshim, nevoja ka, ne nuk i kemi bërë gjitha, duam të bëjmë akoma më shumë, por hap mbas hapi do të vazhdojmë punën për të realizuar atë që kërkojmë, një Durrësin që duam, të transformuar totalisht dhe me një cilësi jete më të mirë për qytetarët. Unë mund t'ju them që jo vetëm për qëndrimin e infrastrukturë, jo vetëm për qëndrimin për përmirësimin e cilësisë jetës, por ne sot e kemi nxjerr Durrësin nga arta e qyteteve pa arkitekturë. Falë ndërhyrjeve tona në sheshin të Sfinksi, këtë shesh kur jemi sot, Veljerën, Durrësi sot nuk është më një qytet që jeton vetëm me të shkuarën, vetëm me historinë e saj,
por jeton edhe me të tashmen, jeton me punën tonë përditshme, jeton me kontributin e secilit prej jush për zhvillimin e këtij qyteti. U mund t'ju them që vetëm zona e Shkëmbit Kavajës, sot falëndryrje të bashkisë Durrësit, falëndryrje të qeverisë shqiptare, është një zonë turistike që do të presi afro 3.000 pushues. Pra do të themi 3.000 lloma pushimi, hotelesh ka në atë zonë dhe bashkia e Durrësit së bashku me qeverinë ka përfunduar totalisht të gjithë investimet në infrastrukturë. Me rrjetin e kanalizimeve, me furnizimin me ujë, me ndërtimin e gjithë kuartallave, me trotuare, gjelbrim, ndriçim dhe me shëtitoren 8 metra dhe 2.4 kilometra gjatë dhe e bëjmë atë zonë tamam një zonë të vërtet turistike. Na kanë penguar në punën tonë gjatë gjithë këtyre kohëve, na kanë hedhur baltë, aq më tepër për tek sheshi veliera, dhe unë e kuptoj që zakonisht kur bën ndërhyrje kaq të mëdha siç kemi realizuar në Durrës, do ketë edhe njerëz që kundërshtojnë. Dhe është normale të debatohet, sepse në fund fare është për mirë. Dhe unë jam i lumtur që qytetarët sot Durrësit janë bërë arkitekt, sepse flasin për ngjyrën e pllakës. Janë bërë elektriçista sepse catojnë llampa LED, ca të tjerë thojnë ndriçim i verdhë dhe është më i ngrohtë se i bardhi. Ca të tjerë janë bërë agronom sepse thonë jo palmat, jo bimët me zetare, jo pa ato arrore të Saliut. Ca të tjerë thonë për artin, jo kjo skulptura këtu, jo po e atje. Dhe mund bën më pëlqen realisht ky lloj debati, sepse njerëzit duhet që të marrin pjesë në zhvillimin e qytetit të tyre. Por nuk jam dakord në asnjë moment me ata të cilët na pengojnë me koshencë, vetëm për të nxirr çdo gjë të bukur që ne kemi realizuar. Vetëm për të na sharr dhe vetëm për na etikuar si gjë e të keqes. Ne i themi atyre që faji është e tyre, por mos vazhdojnë në këtë rrugë sepse po i bëjnë gabimin më të madh këtij qyteti. Janë duke e nxjerrë nga arta turistike, janë duke hedhur një makineri të tërë balte, i cili nuk i shërben zhvillimit të qytetit, po i shërben vetëm interesave të tyre. Është faji i tyre që ata nuk kanë leadership, është faji i tyre që nuk kanë vizion, është faji i tyre të cilët qytetarët e Durrësit i kanë trajtuar prej vitesh. Nga viti 2007 e deri më sot, ku çdo vit me votën e tyre çdo 4 vjet i japin një leksion për gabimet që ata kanë bërë, për tradhtinë që i kanë bërë banorëve të këtij qyteti. Padyshim gjatë tyre 4 viteve kemi punuar me ndershmëri, me pasërti, me devotshmëri, me shpirt për çdo banor, duke i shërbyer atyre pa i parë se janë të majtë apo të djathtë, pa i parë se janë të varfër apo të pasur, pa i parë që janë qytetar të ri apo të vjetër, nga veriu apo nga jugu. Moto jon ka qenë shërbim i merituar për çdo qytetar, për çdo banor të këtij qyteti. Përfitoj nga rasti edhe një herë të falenderoj kryeministrin Edi Rama, jo thjesht për mbështetjen për Durrësin, por realisht si një bashkëpunëtor që në ditët e para që unë kam nisur punën si kryetar bashkie, jemi konsultuar për vizionin dhe transformimin i këtij qyteti. Mbas çdo vepre të bukur që ju keni parë në këtë qytet, t'jeni sigur që është mbrapa qeveria shqiptare është Edi Rama. Si thot edhe një miku im, artisti shuar Ilir Xhixha, Edi Rama zgjoj koshencën e shqiptarve për estetikën. Ky shesh dhe këto punë publike, ajo vela e cila është penguar dhe do të përfundoj, janë dëshmi e gjallë e zgjimit të koshencës si shqiptare për estetikën. Nuk dua të zgjatem shumë, por me gjitha të prap një miku im Giuseppe Durazzo, një pinjoll i familjes Durazzo në Gjenova që kanë bërë histori, më tha një ditë kur ishte në një vizitë Durrës, Durrësi qita Ben Ordinato, Durrësi qita di Lusso. Faleminderit.